Ju tregoj Taulant Mukën, apo anatomia e një akademiku mashtrues, nga Besiana Lushaj. Taulant, kam kohë që të ndjek e kam po aq kohë që dua të them një dy fjalë. Dy fjalë për ty e dy fjalë për ata njerëz që po investojnë besimin tek ti. Para se të hyje të shkruaj atë çka besoj, duhet të them pas të re qartë më në fund. Dua të sqaroj që unë jam nga ata ish student të UMT, që nuk kam aderuar në asnjë parti e që nuk jam ofruar ndonjëherë të përdorem nga dekan e profesor për fushat. Tani të kthehemi tek kryesorja. Ti Taulant u largove nga FM në 2012-ën. Përpara largimit u angazhove në protestat të studentëve të mjekësisë për largimin e ish dekanit, i akuzuar gjerësisht për abuzim me detyrën. Bashk me miqtë tu të Almedikus u vut në shërbim të Bajram Hysës, ish kancelari të fakultetit. A i sa po kishte hedhur kandidaturën për dekan të fakultetit të mjekësis dhe pati idem brillante të mblithë rreth vetes Taulantin me shok për t'i bërë fushatën. Prap, për të sqaruar për ata që nuk e din, Zoti Bajram Hysa ka mbaruar për ekonomik. Është njohur që herët si një nga sekserët më të hershëm në fakultetin e mjekësis. Këto i dinte shumë mirë edhe Taulanti me të tjerë, të cilët gjithsesi vendosën të pozicionoheshin krah kandidaturës e individit më të pashkolluar nga të gjitha kandidaturat e tjera. Zoti Hysa fitoi me votë dhe u zgjodh dekan i fakultetit mjekësis. Sa po zuri atë pozicion, nuk vonoi t'ua merrte provimet e mbartura Taulantit dhe të tjerëve. Sipas miqve të kursit, Taulanti kishte 6 provime të tilla vitin e fundit. Shumë i shok klase pretendojnë se Taulanti as nuk ishte në Shqipëri në momentin që këto provime u bën. Në mes të studentëve si ekselent njiheshin persona të caktuar, por të gjithë ngelën të shokuar kur bursat për në Bologna dhe më pas ato të Erasmus i morën Almedikusat. Këta të fundit njëshin për aktivizëm dhe aderime në parti, por jo për rezultate ekselente në shkollë. Asnjë nga ekselentët e vërtet nuk ishin informuar për këto bursa. Aplikimet u mbajtën të fshehura dhe me to, Bajrami gostiti ata që e kishin ndihmuar që të bëhej dekan. Teatri ekselentëve të shtirur vazhdoi dhe mori jehon, kur në ceremoninë e 60 vjetorit të fakultetit, bursantët morën dhe certifikatat e ekselencës në një kohë që ekselentët e vërtet ishin ulur nga rreshtat e fundit në sallë dhe po bënin plane si t'i iknin këti vendi dhe pa drejtësisë që ju bë. Por historia nuk mbaron këtu. T'i ikë Taulant dhe u ale të tjerëve të vuajnë pasojat e zgjedhjes së klanit të Zotit Hysa në krye të universitetit. Gjatë kësaj periudhe, në degën e mjekësisë u fshehën kuota, të cilat u mbushën me nipa dhe mbesa prokurorësh dhe deputetësh me 5700 pikë. Fakulteti degradoi në atë pikë që nuk ishte parë ndonjëherë. U lobua për kthim në universitet, gjë që nuk u arrit. Zoti Hysa u mbet mbështetjen politike të Berishës, shkarkohet për abuzim e fondet dhe universiteti më i ri në botë ishte i falimentuar. Bile nuk ishte as fonde për të printuar diplomat e studentve. Për asnjërën nga këto gjërati nuk e hapen do njerë gojën Taulant, por Bajrami iku dhe në kryet universitetit erdi dikush tjetër. Atëherë, Bajrami të aktivizoi të sërisht, e t'ju shfaqe edhe njëherë nga hiqi, duke shkruar artikuj se si duhet të gjbëhej, dhe pse sak do të ishte gjbëhej. Universiteti. Ti dole dhe mendimin tënd pastaj u zhduke prap. Para ca kohësh të shoh në Top Show duke denoncuar mungesën e kërkimit shkencor në universitete me grafiqe dhe prova. Duhet ta pranoj, çdo fjalë ishte e vërtetë. Ato ishin prova të pakundërshtueshme. Pastaj hyj dhe shoh grafiqet. Nga Universiteti Mjekësis prekeshin nga kritika dhe demaskimi vetëm antar të klanit kundështar të Zotit Hysa. Kjo një anshmëri ishte ashiqare dhe të bënte ty shumë pak të besueshëm si pale treta snjanse. Akoma edhe sot Taulant, ti nuk e thon gjysmë fjale për vitet kur Zoti Hysa ishte në krye të fakultetit, nuk e demaskuar asnjë nga klani i tij, në një kohë kur të gjithë janë me plagjatura. Bile sot kur ti je i lirë ta bësh këtë gjë, i paisur me dietë dhe diplomat e universiteteve europiane që ti aq shumë i reklamon, njohurit tua profesionale dhe diplomat, asun, po askush tjetër nuk mund t'i përbaltin. Ato janë të tuat të fituara nga ti. Ajo që ka shumë prej nesh vëmë në pikë pyetje është integriteti jot. Ti Taulant nuk ishe ekselent dhe more bursë ekselence. Nuk fole kur asnjëherë kundër njerëzve që e vodhën realisht UMT-n. Sot të shohim që dëshiron të vijesh në krye të një lëvizje që nuk të përket. Një lëvizje që është më e pastër se ti dhe se çdo emër i përveçëm. Me shumë miq që ti njohim bëmat, diskutojmë pyesin veten. A mos duhet ta mbështesim?
por kur shohim se si e trajton kauzën si tëndën, e veten si Mujo Ulqinakun, atëherë kujtohemi dhe kthjellohemi. Nuk thon kot që zakoni del me shpirtin. Ne nuk e dim taulant se kush fshihet sot pas teje. Në kohën kur ishte student, dihej nga të gjithë, ishte Zoti Hysa. Dhe pas Hysës ishte ish-ministri arsimit, por sot nuk e dim. Dhe për ta mbyllur po sjell një shembull se si funksionon media në atë vend, e se si individ katapultohen në jetën politike të vendit. Kur u diplomuam, fakultetit ju desh një vit e gjysmë që të na nxirrte diplomat. Në fillim menduam se ishte hapur një 2-3 herë tender për kartone boj si që ndodhë rëndom në universitetet shqiptare, por gaboheshim pjesërisht. Tenderat ishin hapur dhe diplomat ishin printuar, veç se ne figuronim me numër matrikulimi të gabuar, pra nuk figuronim fare. U nisëm të dalim në media, se besuam që s'ka media që nuk do e pareqiste një turp të tillë. Ishte skandal shumë i madh dhe s'doj umbisni mundësinë për pak zhurmë dhe audiencë, por s'na përfilli njëri. Ndërsa në rastin tënd, dyert e mediave u hapën të gjitha njëherësh. Uroj taulant që mos t'i presësh ata student në besë. Mos u avrasësh shpresën, mos kërko të bëhesh kryehero me zor. Vendi nuk ka nevojë për një Edi, Erion, Ilir, Salil Ulzim tjetër. Shqipëria ka nevojë për njerëz të ndershëm dhe të ditur. Unë po jetë të vërtetat e mia këtu, po marë për sipër edhe sharjet e etiketimet që mund të vinë nga njerëz me kokë dhe pa mend, e nga njerëz me kokë dhe pa kokë. Mbaj përgjegjësi morale për çdo gërm dhe koha leta vërtetojë.